të ndëruar dhe lishikues të Drita Televizion, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ i njohim me zhvillimet e ditës. Prokuroria e posaçme nis verifikimet për çështjen me Gonigal, i zyrtarit të FBI-s të lidhur me kryeministrin Edi Rama, arrestuar pak ditë më parë. Vendimi vjen pas kërkesës zyrtare të deputetit të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi drejtuar SPAK, për të nisur hetime ndaj kryeministrit Edi Rama për korrupsion të nëpunësve të huaj publik, deklarim të rrem të pasurive dhe pastrim të parave të pista. Çështja me Gonigal nuk është më thjesht pjesë e debatit politik, por edhe objekti i prokurisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. SPAK gon të ditur se kanë nisur hetimet për këtë rast, bazuar në kërkesën e Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi. Ligjvënësit kërkojnë zyrtarisht nga struktura e posaçme nisjen e hetimit të kryeministrit Edi Rama me akuzën e korrupsionit të nëpunësve të huaj publik dhe deklarim të rrem të pasurive dhe pastrim të parave të pista. Pas kërkesës së depozituar, kreu i SPAK-ut i është drejtuar deputetit Gazmend Bardhi me një letër duke e njoftuar për nisjen e hetimeve dhe me kërkesë për t'i vënë në dispozicion materialet e drejtësisë amerikane që disponon prej tij. Në shkresën drejtuar të SPAK-ut Altin Dumani kërkon vënjen në dispozicion për nevojat e hetimit akt padis në zyrën e prokurorit të distriktit të Kolumbias datë 5 nëntor 2022. Çështja me Gonigal ka shkaktuar një përplasje të fortë politike. Opozita akuzon kryeministrin Edi Rama se ka korruptuar ish zyrtarin e FBI-s amerikane me qëllim goditjen e kundërshtarëve politik, por një qëndrim krejt të kundërt ka shprehur majoranca socialiste, sipas së cilës asnjë zyrtar i lartë i Shqipërisë nuk është i përfshirë në hetimet që zhvillohen në Shëba. Monika Kryemalli dëshmoi për 2 ore 44 minuta në SPAK në lidhje me aferën inceneratorve. Duke referuar provave të reja të publikuara nga Partia e Lirisë, ajo tha se pagesat për inceneratorin e Tiranës duhet të ndalojnë pasi kompania është offshore dhe nuk prokurojnë procesin për të cilën është kontraktuar. Sipas Kryemallit, mbetjet nuk diferencohen as digjen, por janë duke u groposur, aty ku vdish Ardit Gjoklaj. Deputetja e Partisë së Lirisë tha se SPAK është vënë në lëvizje edhe për akuzën e evazionit fiskal. Monika Kryemalli bëri thirrje për ndalimin e menjëhershëm të pagesave që shteti shqiptar vijon të transferojë në llogarinë e kompanive të inceneratorit të Tiranës. Më e pakta që duhet bërë është ndalimi i pagesave për sa i përket inceneratorit të Tiranës, duke pasur parasysh që çdo ditë paguhen 29 euro për ton. Kemi pagesa të cilat bëhen me mbështetje buxhetore, nuk kemi pse të fillojmë që ditën e parë të nënshkrimit të kontratës pagesën me 29 euro për tonë, ndërkohë që kompania në kontratë ka marrë përsipër investimin e saj 128 milion euro. Deputetja e Partisë së Lirisë u mor në pyetje nga SPAK për më tepër se 2 ore 44 minuta, ndërsa në dalje të prokurisë theksoi se kompania offshore vazhdon të përvetsoj fonte nga buxheti i shtetit. Se janë pagesa shumë të mëdha që dalin nga xhepat e qytetarëve shqiptar për një kompani offshore që asnjëri nga ne nuk e di ku është dhe çfarë bën. E di që është e vështirë, por mendoj dhe me besim të plot besoj që gjërat do të realizohen. Mos harojmë që momentet e fundit janë duke ardhur dhe shpresoj që drejtësia të triumfojë jo për politikën, as për mediat, por drejtësia të triumfojë për qytetarët shqiptar të cilët paguajnë çdo ditë me paratë tyre një kompani e cila është inekzistente, por vetëm grabit në çdo moment 29 euro për tonë për mbetje të cilat ju tashmë i keni parë se çfarë ndodh me tonë. Pra, ne dhe sot që flasim dhe tani që jemi këtu, ne vazhdojmë dhe paguajmë para për inceneratorin e Tiranës, edhe pse nuk ka incinerator, edhe pse nuk riciklohen, edhe pse nuk diferencohen. Deputetja e Partisë së Lirisë theksoi se në prokuri ka dorëzuar provat e reja për aferën e inceneratorve. Në rastin tim, unë kam kërkuar vetëm diferencim, riciklim, i cili përsëri nuk ndodh, por vetëm ngroposet. Kryemalli u shpreh se duhet të jetë prokuria që do të shpjegojë rolin e gjithë secilit në këtë aferë. Se cili është roli i Ben Ametajt, apo i Ëngjëlla Gacit, apo i Lefter Kokës, apo i autoritetit kontraktues, apo i Erion Veliajt, sigurisht që unë kam bërë shumë qartë dhe vazhdoj të them që qoftë në rastin e inceneratorit Elbasan, qoftë edhe të Fierit, por edhe i Tiranës e përsërisë, sepse ky i Tiranës sot është vazhdon që tjetë sken krimi. Duke u referuar grazimit të bërë për këtë çështje në vitin 2021, Kryemalli theksoi se duket se SPAK është vënë lëvizje edhe për akuzën e evazionit fiskal. Sigurisht evazioni fiskal është shumë i rëndësishëm, u pyet edhe për evazionin fiskal, të cilin e kam bërë prezent në 4 korrik, që ka të bëjë për sa i përket mashtrimit që është bërë jo vetëm me faturat tatimore, por edhe me fshehjen e fitimit.
Partia e Lirisë së fundmi ka bërë publike disa investime në lidhje me aferën e inceneratorëve për fshirë dhe vëzhgimet në teren me dron, ku bie në sy groposja e mbetjeve në Latvillin e Vjetër, pa i përpunuar dhe djegur ato. Deputetja e Partisë Demokratike Ina Zhupa ka ndarë ditën e sot me ecurin e çështjes së butrintit në kushtetuese. Në një dalje për media, deputetja tha se kërkesa e 36 deputetëve të Partisë Demokratike për shfuqizimin si antikushtetues të koncesionit të butrintit është legjitimuar. Ajo u shpreh se gjykata kushtetuese ka bërë mbledhjen e saj të parë të konferencës së gjyqtarëve dhe ka legjitimuar kërkesën e tyre. Gjykata kushtetuese në shqyrtimin e ankesës për të mos lejuar që parku i Butrintit të menaxhohet nga privati do të ballafaqohej dhe argumentet e tre institucioneve shtetërore që deklarohen kundër koncesionit. Në konferencën për media, deputetja e Partisë Demokratike Ina Zhupa theksoi se mes kundërshtarëve është dhe presidenti. Sepse pavarësisht se presidenti i Republikës është shprehur një herë me dekret, ne kemi përfshirë si pal, sepse duhet të jetë pal në procesin gjyqësor dhe zgjedh vetë institucioni presidentit nëse do të jetë prezent në seancë apo nuk do të jetë prezent. Zhupa shprehet e bindur se gjykata do të rrëzojë ligjin e miratuar në parlament, por gjithashtu ajo deklaroi se ka një variantë rezervë për të reaguar. Edhe për atakimin e mëtejshëm, nëse gjykata kushtetuese vendos kundra interesit publik, por tjeni të sigur që ky do tjetë skenar B i paralizushëm, sepse nuk ka arsye që gjykata kushtetuese të shikoj që nuk ka shkelje të kushtetutës, apo të konventës, apo të lishmëri, sepse ato janë të hapura dhe janë flagrante. Me gjitha të skenarin B nuk do t'ja u rezervoj sot, se do t'jetë diçka që nuk do na duhet besoj për shkak të shpaljes kërkesës tonë të pranuar nga gjykata kushtetuese. Në mars të vitit të shkuar, me 75 vota pro dhe 15 kundër u miratua marrëveshja mes Ministrisë së Kulturës dhe Fondacionit për Menaxhimin e Butrintit. Gjykata kushtetuese ka marrë në shqyrtim kërkesën e 28 deputetëve të Partisë Demokratike që kërkojnë shfuqizimin e bordit të ushqimeve. Deputetet Ashnor Sula tha se qeveria ka si qëllim të mbush arkën e shtetit dhe jo të ndihmojë qytetarët. Sipas tij, paketat e ndihmës së qeverisë janë vetëm thërrima. Gjykata kushtetuese ka marrë në shqyrtim ditën e sot me kërkesën e bërë nga një grup deputetësh Partisë Demokratike, të cilët kërkojnë shfuqizimin e bordeve për caktimin e çmimeve bazë të ushqimeve. Deputeti i Partisë Demokratike Dashnor Sula tha se qeveria ka si qëllim të mbush arkën e shtetit dhe jo të ndihmojë qytetarët. 76.7% të çmimeve të produkteve shpërdhur është rritur krahasuar me një vit më parë. Pra që do të thot gati dyfishim i çmimit të produkteve të shportit të cilët konsumojnë çdo ditë qytetarët shqiptar. Në një kohë që kjo qeveri ka arktuar në përse përket taksave, sidomos të VSH-s, së ushqimeve dhe apo produkteve të tjera të cilët që konsumojnë për ditë qytetarët shqiptar, bëhet fjalë sipas vetë qeverisë rreth 500 milion euro. Deputeti Dashnor Sula, i cilësoi thërrime paketat e ndihmës së qeverisë dhe shtoi se politikat e saj nuk po ndihmojnë as pak qytetarët. Dhe po e themi që politikat e kësaj qeverie janë politika të cilët nuk i ndihmojnë qytetarët, ose dhe ato nisma ligjore të cilët ka marrë qeveria janë thjesht thërrime, po themi fare luledilli, të cilët i afrohet duke filluar nga shtresat e nevojë, duke filluar ato që janë ndihmë ekonomike, pensionistët dhe absolutisht edhe të gjithë shtresat të shoqërisë. Bordi ushqimeve hyri në fushime një përrill me qëllim monitorimin e çmimeve të shportës dhe përcaktimin e marzhit të bizneseve të këtij sektori. Të gjitha subjektet që importojnë dhe prodhojnë produkte ushqimore janë të detyruar të marrin furnizim të pandërprerë dhe të garantojnë rezerva ushqimore për 3 muaj. Ndërsa, ankimimi i Partisë Demokratike për shpallin antikushtetuese të bordit të naftës do të shqyrtohet në muajin mars. Në mungesë të numrave në parlament, opozita ka zgjedhur si strategji kundër ligjeve të qeverisë betejën në gjykatën kushtetuese. E cimote me të tjera informacione, një pjesë e mirë e rrugëve dhe hapësirave publike në Tiranë kanë qenë të vëzhguara nga grupet kriminale përmes kamerave me cici të lartë. 155 të tilla janë çmontuar në ditën e parë të operacionit të policisë në të gjithë kryeqytetin, duke proceduar 37 persona të dyshuar si pronar të tyre. 15 prej këtyre kamerave mësohet se janë hequr nga zona rreth banesës Emiliano Shullazit.
Një numër i konsiderueshëm për 155 kamerash vëzhguese të vendosura në mënyrë palishme janë hequr nga rrugët dhe hapësirat publike të Tiranës gjatë ditës së parë të operacionit Fiet. Policia publikoi bilancën e kontrolleve të kryera gjatë ditës së parë të operacionit, ku sipas burimeve zyrtare mësohet se 15 kamera janë çmontuar nga zona rreth shtëpive të shtetasve të dënuar Emiliano Shullazi dhe Pajtim Seriani. Policia bëri të ditur se kamerat ishin instaluar mes shtyllave në muret e pallateve duke kontrolluar një pjesë të mirë të rrugëve dhe sirave ku ndodhen banesat e dy personave në zonën e shparku të autobusave. Burimet zyrtare thanë se 37 persona janë proceduar penalisht për vendosjen e pa autorizuar të kamerave në disa lagje të kryeqytetit. Ndërkohë, njoftim zyrtar të policisë thuhet se vendosja e pajisjeve të vëzhgimit ishte bërë me qëllim sigurimin e informacioneve për qëllimet kriminale, si dhe për të monitoruar lëvizjet e policisë. Pas çmontimit të 155 kamerave në të gjithë territorin e Tiranës, policia tha se ka nisur punën për identifikimin e pronarëve të tyre, si dhe për dokumentimin e plot ligjor të qëllimit, për të cilën janë përdorur kamerat e vendosura në mënyrë të palishme. Ky aksion filloi 2 javë më parë në Shkodër me heqjen e 10 kamerave nga rrugët dhe hapësirat publike të qytetit, ku dyshohet se mjetet vëzhgueshse ishin vendosur nga grupet kriminale për vëzhgimin e lëvizjes së policisë dhe kundërshtarëve. Më pas, kontrollet vijuan në qytete të tjera si Durrës dhe Korça, ku rezultoi se kamera të tilla ishin në pronësi të personave të dënuar. Aksioni ka vijuar edhe në Vlorë, Fier dhe së fundi në Elbasan, ku janë çmontuar 10 kamera të vendosura në mënyrë të palishme në rrugët dhe hapësirat publike. Një konflikt fizik i ndodhur të shtunën është bërë shkak për nisjen e hetimeve për shefin operacionales në policinë e shtetit Vladimir Laska dhe punonjësin e FNSH-s Rigels Iliazi. Ata në një moment kanë tentuar të nxjerrin dhe armët pasi vullai oficerit Rigels Iliazi është përfshirë në debat me Laskën. Ndaj tyre tashmë ka nisur hetimi disiplinor, ndërsa ngritur dhe akuza penale në gjendje të lirë. Shefi njësisë operacionale në policinë e shtetit Vladimir Laska është përfshirë në një konflikt fizik me punonjësit e policisë Rigels Iliazi si dhe me një tjetër person. Ngjarja ka ndodhur të shtunën e kaluar në një nga zonat më të popullora të kryeqytetit, siç është ish bloku. Agjencia e mbikëqyrjes policore theksoi se 44-vjeçari Laska ka qenë në shërbimi të detyrës si punonjës i operacionales, ku fillimisht është përplasur me Marius Iliazin, i cili rezultonte i vëllai i punonjësit të FNSH-s Rigels Iliazi. Bazuar në informacione del se sherri i cili ka ndodhur në një ambient dyqani sipas burimeve, dy punonjësit kanë tentuar të nxjerrin armën ndaj njëri tjetrit, por nuk është qelluar. Me marrjen e njoftimit në vendngjarje, kanë bërritur shërbimet e policisë së komisariatit numër 2 Tiranë dhe forcat shqiponja, të cilët kanë shoqëruar palët në drejtorinë e policisë dhe më pas është vendosur të ndiqet në gjendje të lirë. Drejtoria e standardeve profesionale në policinë e shtetit ka nisur hetimin disiplinor ndaj dy efektive të policisë të përfshirë në ngjarje. Pas kryerjes së veprimeve hetimore ndaj shefit operacionales është ngritur akuza e kanosjes dhe dëmtimit me dashje. Punonjësi tjetër i policisë do të hetohet vetëm për kanosje, ndërsa vëllai i tij për akuzën e dëmtimeve të tjera me dashje. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e mërkurë parashikohet përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -5°C, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 10°C. Era do të flyjë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 8 m/s, në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 2 deri 10°C, Kukës -5 deri 2°C, Peshkopi -2 deri 6°C, Tiranë 2 deri 9°C, Durrës 5 deri 9°C, Kavaj 5 deri 10°C, Elbasan 2 deri 9°C, Berat 2 deri 8°C, Korçë -5 deri 2°C, Vlorë 4 deri 10°C, Gjirokastër 0 deri 8°C, Sarandë 2 deri 9°C.
Territori i Kosovës për ditën e mërkurë parashikohet përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe mbrëmësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë minus 4 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet jetë 8 gradë Celsius. Era do të fryrë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1-4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic, -1, deri 7 gradë Celsius, Podujev, -2, deri 6 gradë Celsius, Skënderaj, -2, deri 5 gradë Celsius, Pej, -1, deri 6 gradë Celsius, Prishtin, -2, deri 4 gradë Celsius, Gjakov, -1, deri 8 gradë Celsius, Malishev, -2, deri 6 gradë Celsius, Gjilan, -3, deri 6 gradë Celsius, Ferizaj, 0, deri 6 gradë Celsius, Kaçanik, -1, deri 6 gradë Celsius, Prizren, -4, deri 6 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë takojmë në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshë.